Mbi 120 kandidati kanë marrë sot certifikatat, pasi kanë dhënë provimin e jurisprudencës. Me këtë rast, Ministra e Drejtësisë Elbulena Xhiu kërkoi nga ta që të ushtrojnë punën me nder dhe përgjegjësi. Fiton Haklaj është njëri nga kandidatët që suksesshëm ka dhënë provimin e jurisprudencës. Ai tregoi për planet tutje në lidhje me profesionin. Eksperiencë mirë, sidomos një fushë që pej fëmijë më ka pëlqy. Dhe vetën tarme në shohë në sistemin e drejtësisë si në rolin avokatit, prokurorit apo gjyqtarit. Ai u bashkua mbi 120 kandidateve të tjerë në ambientet e Ministrisë së Drejtësisë, të cileve ministri Elbulena Haxhiu i u ndau certifikatat. Teksa uroi kandidatët, ministri Haxhiu kërkoi nga ta që ta ushtrojnë punën me nder dhe përgjegjësi. Ne pam dhe ishim dëshmitar të asaj që kur nuk funksionon zinxhiri institucional dhe kur institucionet nuk i kryejnë obligimet e tyre, pasojat i vuajnë fëmijët, vajzat, gratë, qytetarët në përgjithësi, dhe konsideroj që rastet e tilla asnjëherë nuk duhet më të ndodhin. Nuk mund të tolerojmë më situata ku zyrtarët nuk i kryejnë përgjegjësitë e tyre. Të gjitha ata të cilët kanë dështuar me apo pa qëllim, duhet të japim përgjegjësi, sepse vetëm duke dhënë përgjegjësi, ne dëshmojmë që duam të ndërtojmë një vend ku të gjithë trajtohen të barabartë. Pas ceremonisë, ministri foli sërish për komentet nëpër rrjetet sociale. Ajo përsëriti qëndrimin se rasti i fundit ka përbër nxitje. Andaj tha se janë njoftuar policia dhe organet e tjera, ndërsa bashkadhetari i përfshirë në koment, sërish nuk ka pranuar të deklarohet.